Një shqiptar ka humbur jetën në një aksident tragjik në Itali. Clodian Petro, 39 vjeçari që banonte dhe punonte në Valderano, ishte duke udhëtuar me një makinë tip Lancia kur u përplas me një Peugeot 308. Shoferja e mjetit tjetër u lundua, ndërsa Petro vdiq. Mësohet se airbagu në makinën e Petros nuk ka mundur të zbuzë goditjen e fortë që shkaktoi përplasja. Hetimet kanë treguar se shpejtësia e lartë e makinave ka qenë shkaku aksidentit fatal. Megjithatë, dinamika e aksidentit është ende duke u hetuar. Shqiptari la pas një vajzë të mitur që sapo kishte mbushur 13 vjeç. Ngjarja ka shkaktuar trishtim tek të gjithë ata që e njihnin Clodianin.